Si është mundur, zoti Rexhepi, që të kalojnë ndryshimet në kodin penal, vëmëroja të heshtë në këtë rast, përkrahët nga disa parti ato të cilët tani më e votuan, mirë po për gjëra më madhore, për gjëra të tjera, askush të merë asnjë iniciativë. Të mos merë asnjë iniciativë. Të presim kohë të bëjë vetëm. Dhe nuk merën vesh ndërmjet veti, apo ndryshimet në kodin penal shumë mirë. Nuk ishte rastësi, pikërisht, nuk ishte rastësi, ajo, po megjithatë të shpresojmë që ka gisht... Se nuk ishte rastësi? Të shpresojmë që ka gisht ndonjë mik i madh edhe i shqiptarëve, po edhe i vendit, me çka të ndryshime do dhe si edhe ndryshime kushtetuese. Ju, a keni qenë njoftuar për këtë situatë? Për të votu kam qenë, jam deputet. Jo, keni qenë të njoftuar se duar jetë ajo marrëveshje dhe nuk do ketë kundërshtime? Unë e dija që i erdhë ligji, duhesht të votohet kodi penal, nuk shkova të votohet kodi penal, për shak bindjive të mija, e thash edhe më herët, por me gjithat, as pak nuk i fajsoj edhe ato që kanë votuar këtë kodi penal, sepse kanë paguar çmimin personal për diçka që shumë pak janë të involuar. Po, mirë kur reagimet e partive të tjera, subjekteve tjera politike, si ishin një pikërisht për kodin penal? Këto shqiptarët, po sërish ato dyja që thashun nuk komunikojnë me to, ata jo që e kanë dertë se po u kthehet aty Gruevski, sepse fare nuk e kanë atë dertë, ato ne gjithë dim që të këqijat kriminele që i ka bërë Gruevski, po që sërish ndaj shqiptarëve, ne ato janë faktet pa mohushme, por atyre kanë e qajnë se këthimi tyre eventual, po ja përçanë në vëmoronë dhe po ja hum partnerin që ato e kanë vetë vetë, dhe kështu që lotët e krokodilit tyre për një i kanë mendoni se reagimet e tyre ishin vetëm për pikë politike? Pikërisht, bile ishin shqetësim real i tyre se po ju dobësohet partneri strategjik tek Maqedonasit edhe për në të ardhmen, që është vëmëroja, që në fakt që nëse arrin të përçat vëmëroja, gjithsesi do i përçat edhe fuqia atyre politike. Jo që kanë pas dertë që Gruevski kaluar në çfarë ka, se njerëz cilët dje ishin taborët e LSDM-s, fare se kanë problem që të shkojnë taborën e vëmëros, të thotë digniteti më që është diskutabile në këtë rast, e lere më të flasim për çështje madhore. Ankesat e tyre janë vetëm se politika dytore për dhimbjen që mund t'ju dobësohet partneri i tyre tek pala Maqedonasë.